Ndërsa JATEK përfundon tani, përfundoi dhe bashkëbisedimi, ende nuk ka dalë apo jo jashtë, zoti Berisha. Po, ja, është momenti që pritet të dalin në këto, si që shikoni dhe nga pamjet, është momenti që pritet që të dalin për jashta, në këto momente, ja. Ndjehem i frymzuar, ndjehem më i frymzuar se... ...demokratike do të rikthehet me bashkuar, me fort, me hapur sekur, me demokratike gjithashtu, pa tjetër. Po, një prononcim i shkurtër, Enrik, për gazetarët, sepse në fakt brenda në sallë nuk është se ka patur pyetje për gazetarët, vetëm kaq është ndalur Sali Berisha, brenda ishin mbështetësit e tij, cilët kanë dhënë mendimin e tyre për Partinë Demokratike, të vetmet fjalë që tha tani Sali Berisha ishin ndje më i frymzuar se kur, Partia po. Demokratike do të kthehet më e bashkuar se kur. Po, Enrik. Po, pikërisht, pra mesazhi, edhe një mesazh mund të them i vetmi dhe edhe në një farë mënyre dhe ajo që unë kuptua gjatë takimit e sotëm ishte se do të ketë një rikthim të Partisë Demokratike duke e ulur vlerësimin pra për kryetarin aktual. Si që shkoni në këto momente, zoti Berisha bëri dhe një dalje në një farë mënyre të lojtë të ti, të stilit të ti mbi automjet dhe po largohet në këto momente. Simpatizantët e kanë përcjell deri jashtë, madje edhe vet deputeti Buja Leska ka qenë ai që ka qenë përkrah ti në çdo lloj momenti dhe në këto moment që ju e pat, deri sa ai ka hyrë edhe brenda automjetit. Simpatizantët e kanë përcjell pranë automjetit të tij me brohoritje, të cilat gjithmonë në një farë mënyre kanë qenë përdorimi i emrit të tij përgjatë kohës që edhe ka hyrë, por edhe ka dalë nga takimi i cili ka zgjatur dhe një fjalim, mund të them një fjalim për tema të ndryshme, ku kryesisht edhe mesazhin e dëgjuat edhe vetë që ishte ai i rikthimit të Partisë Demokratike, sipas zotit Berisha. Gjithsesi, Erik, lihet e hapur mundësia nga ana e zotit Berisha për një rikthim në krye të Partisë Demokratike. Madje përdori edhe një shprehje në tilla situata ku ndodhet Partia Demokratike, edhe nga varri mund të ngrihesh. Pikërisht, sepse tregon situatën për çfarë ndodhet të paktën sipas ti, situatën e vështirë, ai e ka theksuar disa herë për situatën e vështirë ku gjendet Partia Demokratike pasi sipas zotit Berisha pikërisht qëndrimi për një kohë të gjatë në opozit nën kupton shumë dhe do të jetë lufta kryesore i opozitës me në një farë mënyre detyra kryesore për opozitën në këto momente që është duke u zhvilluar ky lloj turi dhe pritet që sipas ti të ketë një rikthim pikërisht të Partisë Demokratike. Mesazhet kanë qenë të forta mbrëmjen e sotme dhe dukej shumë qartë edhe në një farë mënyre në qovë se munda quajmë përplasja me zotin Basha, ku në një farë mënyre shfolur dhe like motiv ka qënë edhe fakti i qëndrimit në opozit për një kohë të gjatë. Si që shkoni këtu, jemi edhe jashtë ambjeteve të palatit të sportit, ku sapo ka përfunduar edhe ky takim, janë qytetarët cilët kanë qenë brenda palatit. Enrik, ç'mund të themi për pjesëmarrjen me ajsa ke parë aty, sepse je pranje në krye në qendër të sheshit përpara palatit të sportit. Si ka qenë, si mund cilësohet pjesëmarrja ditën e sotme për Berishën? Po, atëherë këtu jemi përpara palatit të kulturës, ka një pjesëmarrje i gjithë palati kulturës ka qenë i mbushur plot, edhe pse është një, mund të them, numri i karrikeve është një numri kufizuar, nuk është, por gjithsesi pjesëmarrja
ka qenë në tejet e lartë, ka pasur pjesëmarrje dhe siç kemi thënë edhe në fillim të pikërisht të këtij takimi, numri i atyre që pritej të numri i atyre që kanë qenë dhe kanë mbushur këtë pallat kulture dhe kanë qenë kryesisht jo vetëm simpatizant të partisë demokratike, pra si partizant aktual, por kanë qenë edhe ish drejtues apo dhe drejtues aktual të kësaj partie, ne pam edhe kryetarin e Partisë Demokratike të Vlorës, i cili ka folur zotin Gjez Deromemaj, ndërsa deputeti Buja Leskaj ka evituar të japi komunikime, fillimisht e pam që u largua, më pas pam që ishte tamam një, mund them, nuk a dashur ta komentoj këtë lloj situate. Në fakt, pasi nuk a dhënë asnjë lloj prononcimi, i vetmi ka qenë ai, gjithashtu ka qenë edhe kryetari i Partisë Republikane, nëse do ta gjej këtu në këtë moment ku ka dhënë një prononcim gjatë momentit që pritej të hynte në takim zoti Berisha, ku në të njëjtën linjë ka qenë edhe ai me drejtuesit e tjerë, pra në mbështetje të zotit Berisha. Dhe madje ai, nëse do ta ndjekim edhe pak më vonë edhe intervistën e tij, që ka pasur e madje kanë arritur deri aty ku ka pasur edhe akuza për zotin Bashë. Ka qenë pra ka pasur shumë aleat, shumë drejtues dhe ish drejtues të Partisë Demokratike, po ashtu ka pasur edhe simpatizant të ndryshëm, midis atyre dhe të qefmbetur nga zoti Basha, të cilët kanë qenë të pranishëm në takimin e sotëm. E kuptoj. Enrik, unë falenderoj për raportimin, për lidhjet e drejtë për drejta, teksa ke ndjekur nga afër këtë aktivitet. Faleminderit dhe juve.